Sedani, Nadal, Fede Bungarti, dhe të kërë 10 minuta që është hapur, si apet në orë 9 e gjusën. Është hapur dhe punë karti. Jemi pikërisht këtu përballë. Janë të shumë grupe me turista që qarkullojnë në Tiranë. Dhe të ndarë. Në grupe. Kemi 14 vota, 108 veta votoni. Ajo që jemi vidje, tu jemi në hyrjen e bashkisë Tiranës. Edhe prapë jemi në mes të turistëve të huaj. Nuk e dim në atë zonë janë, por që janë të huaj. Këtu jemi tek pjesa e xhamis, jemi kaluar këtu, të dalim pikërisht këtu, është ora 9:44, tregon atje, të tregon sakt, dhe marketing. Pa tjetër, kemi transmitua dhe në asje e la. Kërë fjeroa këtë nga lagja Liri, vjetë dhe shkodë muzikës në qëndër, Liri në dalje, ja dhe plumbat, tjeve dhe gjagji me pluma këtu. I mbani në shpi? Vedëm i ushje? E i gjire me biciklet me plumat. Ndërkohë ka filluar muzika në sheshin Skënderbe. Pjesën tjetër është. A i shpesojnë të filloj kërcimi, i janë shumë turista një këtu tek banda e i qytetit. Jemi duke u apuar të di fjerit, shumë e mirë një alla, një mirë. Pas tjere kam jetuar marketingu. Një jetuar të banda më fanshme